Ju ishte mbledhja radhës se grupit punës të opozitës bashkuar. Mbledhja e parë ishte para disa ditësh, u lan edhe ndarja e detyrave të nën komisioneve dhe agjenda dhe dita dhe momenti dhe çfarë do të diskutonin. Sot ishte mbledhja e parë e njërit prej nën grupeve. Dy nga çështjet kryesore të cilat u diskutuan, ndër shumë çështjet e tjera, janë dy nga simptomat më të rënda në fakt të proceseve elektorale. Shitblerja e votës dhe presioni ndaj administratës. Dhe kjo ishin dy nga çështjet kryesore për cilat u diskutua dhe veç kësaj edhe u raportuan në fakt edhe për veprimtarinë edhe të nën grupeve tjera. Duhet dini që gjithë komisioni është ndarë në disa nën grupe, secili me fokusin e veçantë tij. E nuk kam pse ta fshe, në fakt u diskutua edhe çështja e draftit bërë publik nga ana e qeverisë, apo jo. Dhe në fakt, ajo që çfarë u diskutua dhe zgjidhjet në fakt janë dhënë nga ky draft bërë publik mediatikisht, besoj që tregon qartësisht edhe seriozitetin, edhe dëshirën për të bërë në fakt një reformë reale. Por të konstatosh dhe të shkruash madje të propozosh që për shembull për çështjen më të rëndë, siç është ajo e shitblerjes së votës, na u mjafto kërka vetëm me një deklaratë solemne që mund të bëjë Edi Rama, on sheshi Skënderbej, on sheshi Nën Tereza, se nuk do të vjetë më vota, unë besoj që kushdo shqiptar, e kushdo ndërkombëtar po e kupton, që kjo vetëm reformë zgjedhore nuk është, thjesht dhe vetëm tentativë për të hedhur hijsyve shqiptarëve, po ndoshta ndërkombëtarëve. Të adresosh simptomën tjetër më të rëndë që sjellin fakt proceset elektorale, siç është presioni mbi administratën publike, duke propozuar thjesht dhe vetëm që me presion të administratës publike do të kuptohet edhe presioni që bëhet ndaj nxënësve të shkollave jashtë apo brenda orarit mësimit, besoj që kjo është thjesht një tallje me shqiptarët. Të adresosh çështjen më të rëndë ndoshta atë të penetrimit parave të pista dhe të krimit në fushat elektorale duke thënë thjesht dhe vetëm se do duhet të gjobiten ata që marrin para nga krimi, para në pistë nga krimi, kjo besoj është një tallje akoma më rënd me shqiptarët, me problemin më të madh që kanë proceset zgjedhore e mbi të gjitha jo seriozitet. Jo seriozitet për një nga dokumentat më të rëndësishme që tashmë është bërë i ditur për shqiptarët, dokumenti Bundestagut. Ne jo vetëm modestisht në fakt, jemi të pozicionuar për një reformë zgjedhore reale, merë të madhe. E jo vetëm kaq, po pse jo, nuk e fshehim, për t'i dhënë shqiptarëve votën e lirë, votën e ndershme, vota e cila realisht do duhet bëjë ndryshimin në dorë të shqiptarëve. Për këtë jemi të angazhuar, për këtë ka qenë edhe sot mbledhja e grupit të ekspertëve të opozitës së bashkuar. Kjo është ndarja e madhe. Shembulli është ky. Me seriozitetin më të madh teknik, po dhe me mbështetjen më të madhe politike, ne jemi të vendosur që ajo që do të duhet të quhet reformë elektorale reale është që të diagnostikoj realisht problemet e zgjedhjeve një, dhe dyta, të gjej zgjedhjet efektive, të gjej ilaçin efektiv në këtë rast. Ndryshe do të ishte tallje. Për këtë jemi ne. Dhe besoj thirrja që kemi bërë edhe palës tjetër është të rikthehet seriozitetit, nëse ka dëshirë. Për ne, duke qenë se jemi përfaqësues jo thjesht dhe vetëm partive politike, por tashmë besoj kushdo ka bindje që jemi përfaqësues shumicës ndërmuese shqiptarëve. E duke qenë se brenda koalicionit në fakt përfaqësohen të gjitha shtresat sociale apo të gjitha ato që kanë aspirata të ndryshme politike, besoj që kemi autoritetin për treguar që ajo çfarë do të diskutojmë me seriozitet, me modesti, me profesionalizëm të jetë realisht adresim i sakt i dokumentit të Bundestagut. Zotë, kjo është ndarja në fakt që jemi duke bërë. Ju rrezoni totalisht draftin e paraqitur nga maturanca apo keni pika takimi? Të saktësojmë diçka. Agenda jon është agend totalisht e orientuar prej dokumentit të Bundestagut. Kërkon reformë zgjedhore? Kërkon reformë zgjedhore reale e jo vetëm kaq
Po aty në atë dokument keni të listuar të gjithë simptomat që kohë më parë ka thënë opozita, tashmë I thonë edhe gjermanët e Bundestagut. Kësaj I orientohemi ne. Për atë se ç'më pyesni, ai hedhin poshtë apo jo dokumentat, mjafton vetëm ato tre shembuj që ju thash apo jo? Për shitblerjen e votës. Për sa kohë që për shitblerjen e votës thuhet propozim që kryeministri do kryetari I partisë do duhet të deklarojë solemnisht që nuk do të vijë më vota. Besoj që kjo është po po të si është shitblerjen e votës. Po ne kemi thënë, besoj. E kemi thënë shumë kohë më parë që ai që shkakton shitblerjen e votës do duhet të ndëshkohet. Çështja e vullnetit politik. Dhe çështjet e vullnetit politik zgjidhen duke adresuar pikërisht çështjet e vullnetit politik. Keni dëgjuar besoj çështjen e qeverive tranzitore apo jo, qeverive të cilat garantojnë votën e lirë të ndeshme të barabartë qytetarëve. Kjo është zgjidhja logjike, racionale, proporcionale si zgjidhja e fundit tashmë për sa kohë që kemi testuar shumë kohë parë dhe zgjidhje të tjera. Kjo pra ishte mbledhja e sotme, frytëdhënëse, puna e grupit punës, si komisioni do të vazhdojë në mënyrë intensive dhe me çështje të tjera, sipas edhe agjendës që kemi propozuar në mbledhjen e parë para disa ditësh. Unë falenderoj për mundësinë që na jepni për të shpërhapur me publikun atë se çfarë komisioni teknik I opozitës bashkuar është duke bërë. Ju falenderoj shumë.